52 vjeçarja Sabahet e Suma është një nga personat e shumë me aftësi të kufizuara në qytetin e Shkodrës. E aksidentuar në rinin e saj për shumë vita, ajo ju nështrua ndërhyrjeve të shumë të mjekësore, por gjëndja saj ndër vite e erdi duke o përkeqësuar. Një vit më parë, ajo ju drejtua shoqatës Ledor, e cila i dhuroi një karros me bateri, për të cilën ajo thosë se tashmë ka ndryshuar jetën e saj. Kam dhimje të forta, nuk mund të flaj në një djost. Kam dhimje dorës djathët, kam zjast, kam dhimje të forta, shumë të forta. Unë vetëm i kaqë thëmë, kam dhimje të forta, për nuk të rëzaj kërkan natër. Rëj po fjetë, në kratë zemrës nuk mund të bise vuja dhe me zemrë. Kam rrëth 20 diagnoze në trupin të, me shkruja 20 diagnoze, shkaj nërë, kushe disë sa mjekësit se cili ka diagnoze një vetë. Jam shumë e mingë arkume me diagnoze. Për problemi i fortë është i këmëtër, që të pakten, mas me lujtë mensh në shpi, mërzitem, mërë qilësin, shkajtë e motorëve, edhe iko e dërë. Pakten, sa mas me mikë edhe menja. Sabaheti është bashkuar sot me një grup bashkëqytetarësh të saj, edhe ata me aftësi të kufizuara dhe që përdorin karrocat me bateri të sjella në Shkodër në saj të një programi të përbashkët të shoqatës shqiptare Ledor dhe asaj norvegjeze Norwegian Aid. E më duhet detyrimisht me dal se duhet me ble, jo i hap, jo me ble një ilaç, jo me ble një ushqim, jo me ble një gjë. Jo me dal makare marr këtu i fije, me pi kafe se edhe marrën nuk rrit gjithmonë kalbe sa kupton. Një anë për ismunjes, një anë për gjanëve. Jeta e me ka ndryshu me 1000% tash edhe një herë më duke të vjeti si me kanë 20 vjetë. Qishë se më kanë lani këtë sa me dalë me pi i kafe, sa me dalë me kry punë temen. E falneroj atë nërmari, atë shtetë që i ka qua, ja ka dërzu këtë në njerëzve të mirë ndorë, që këta janë njerëzve të matë mirë, matë nërumë, atë gjamalë e për ne. Për të takuar me grupin e personave me aftësi të kufizuara, kanë ardhur në Shkodër nga Norvegjia disa prej vullnetarëve të shoqatës Norwegian Aid, në saj të punës të cilëve është bërë mundur grumbullimi dhe sjellja në Shqipëri e karrocave me bateri për personat me aftësi të kufizuara. Drejtuesi i shoqatës Ledor, Kasriot Fasi, thotë se programi në ndihmë të personave me aftësi të kufizuara nisi 10 vite më parë dhe gjatë kësaj periudhe vullnetarët norvegjez kanë sjellë në Shkodër disa qindra karroca me bateri që kanë mundësuar daljen nga shtëpia dhe nisjen e rrugës të vështirë të integrimit në shoqëri të 10 personave me aftësi të kufizuara. Sjell një rrisi në qytetin tonë sepse personat me aftësi ndryshme tashmë janë jashtë, i shef kudo aktiv në rrugët e qytetit. Jeta atyre ka nërshu për faktin që ata janë të pavarë në lëvizin e tyne edhe kanë kryu një model, një qytet model që si që Shkodra, do thosha pa Afrikë, qytet pa barriera. Naturisht, këto 10 vite edhe vetë autoritetet lokale janë nërgjësu për faktin që duhet jenë ma kujdeshëm në ndërtimin dhe në krijimin e hapësirave publike të cilat janë të përshtatshme për të persona. Gjatë 10 viteve të programit për mbështetjen e personave me aftësi të kufizuara, shoqata Norwegian Aid ka sjellë në Shkodër rreth 400 karroca me bateri, një mbështetje kjo mjaft e madhe për integrimin e personave me aftësi të kufizuara. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.